Një aksident i rënd ka ndodhur mes natën e së shtunës në Sarand. 34 vjeçari Arlin Qendro, banori Sarandës, ka gjetur vdekjen e menjëhershme nga aksidenti në hyrje të qytetit, duke udhëtuar me mjetin e tij. Ai ka dal nga rruga fillimisht dhe është përplasur më pas me bordurën dhe ka dal jashtë rrugës. Pas njoftimit nga një qytetar i rastit, në vendngjarje ka mbritur menjëherë autoambulanca, e cila e ka transportuar 34 vjeçarin me urgjencë drejt spitalit, ku është konfirmuar edhe vdekja e tij. Mësohet se 34 vjeçari ndodhej vetëm në mjetin e tij në momentin kur ndodhi aksidenti. Shërbimet e qarkullimit rrugor të Sarandës kanë shkuar menjëherë në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e plot të shkaqeve të këtij aksidenti të rënd, me pasoja fatale për 34 vjeçarin Arlin Qendro.